Neve shfrytëzuam rastin të intervistojmë disa nga maturantët për të mësuar më shumë mbi eksperiencën e tyre gjatë shkollimit të mesëm. Unë jam Teuta Gjigjuraj. Teuta, si ishin këto 4 vite për ty, për çfarë do mbash mend? Këto 4 vite për mua ishin shumë të bukura dhe do mbaj mend më së shumti momentet që kam kaluar me shoqëritë dhe me profesorat që na kanë dhënë ndjenjën e tyre, na kanë përcjellë tek ne. Diçka që nuk do e harrosh as edhe një herë, ndonjë moment i veçantë i këtyre 4 viteve të bukura. Atë pra, siç thash, do të jenë momentet me shoqëritë, po sigurisht do të jetë nata e maturës tonë që e kemi. Sa kohë i ke kushtuar përgatitjes për natën e maturës? Shoh që dukesh vërtet për mrekulli, por dua të mësoj pak edhe më shumë mbi detajet. I kam kushtuar kohë të mjaftueshme, mendoj se. Dhe si prezonte të kaloni, cilat janë ato emocionet, si po ndjesh duke ditur që është nata e fundit? Si dhe ngurisht emocionet janë, si dhe të cilkush, por ndihem, kanë një emocione pozitive dhe negative, njësa janë që shumë që ndëndona është nata e fundit, zona nga shëseria nuk të tjemi të zhitë në të njajtin ambiente. Dhe kemë nduar se çfarë do regjistrosh, ku do të kemi në vazhdimësi të shkollimit tëndë? Hala, nuk kam vendosur saksisht se çfarë. Vetë quhem Emir Purej. Si ishin këto 3 vite për ty? Kishte gjëra besoj të bukura dhe të paharrueshme apo jo? Gjërat janë ka shumë të bukura dhe të paharrueshme me shoqërinë, që s'do të harrojm kurrë. Dhe ky është fundi i vitit, ju uroj gjithëve suksese, një jetë sa më të tejshëm. Keni menduar të vazhdoni shkollimin tuaj apo shkollimi juaj mbaron me kaq? Pai e besoj që po. Unë jam Edona Gjokaj në paralelin e 4C në drejtimin e turizmit. Si ishin këto vite të gjimnazit, të shkollës së mesme për ty? Këto vite kanë qenë shumë të bukura, por ka pasur ato çrregullimet nga pandemia koronës, por kanë qenë të bukur sepse me shoqërie kemi kaluar bukur. Sonte nata e fundit, si po ndjehesh, ke emocione, shoh që je përkujdesur jashtëzakonisht për lukën tënde, dukesh për mrekulli. Faleminderit shumë, kam pak emocione. Është një natë e veçantë dhe do mundohemi si të kemi të qetë. Ke menduar për vazhdimin e shkollimit tënd? Ke ide të qarta se çfarë do bësh më tej? Po, i kam ambicet e mia, i kam ide të qarta se çfarë dua të vazhdoj dhe mendoj që të vazhdoj një shkollë që më preferon, që e kam pas për këto 4 vite, pra është drejtimi i turizmit dhe shpresoj që ta vazhdoj me sukses siç kam vazhduar deri më tani. Djema, atëherë natyrisht dua së pari që të më prezantoheni. Deolan Maroshi, Aleksandër Vulej. Dua të mësoj nga ju si ishin këto 3 vite të shkollës së mesme, për çfarë do i mbani mend? Të paharrueshme, domethënë s'harrohen kur këto vite më të bukura që mujna me i bën ndonjëherë sa më i pas ndonjëherë. 3 vitet më shkëlqyeshme që i kem mujë me i përjetuar një jetën tonë, kem me i pajë më. Sonte është nata e maturës, jeni përkujdesur natyrisht për lukun, për çdo gjë, për çdo detaj, si po ndjeheni? Kemi fije adrenalin, po do durojmë. Super, pak ama din. Po dridhëm pak, ama jam mirë atë, gjithçka në rregull. Keni menduar të vazhdoni shkollimin tuaj më tej apo përfundon me kaq? Do shohim një herë do mendoj pak. Patjetër se po. Kam plan me vazhdua. Drita Gjonaj. Benedik Arifi. Duke qenë se ishin 3 vite të shkollës së mesme, dua të mësoj për çfarë do i mbani mend. Për çapkënliqet tona. Veç shoqënia e gjimnazit. Do një moment i veçan gjatë këtyre 3 viteve, cilin do veçoni, cili ka qenë momenti më i bukur dhe cili momenti më i vështirë për ju? Më i vështirë, s'po di, po më i bukuri, po shoqëria e gjimnazit. Momenti më i vështirë është sepse po ndohemi nga njëri tjetri dhe momenti më i bukur është janat e sotme, se s'mund ta zëvendësoj me asnjë natë tjetër. Kur jemi tek nata e sotme, keni emocione, si po ndjeheni? Normal. Po drillem. Atëherë uroj të kaloni sa më bukur, por gjithsesi dua t'ju pyes edhe sa ju përket shkollimit të mëtejshëm. Keni menduar të vazhdoni apo përfundon me kaq shkollimi juaj? Mendoj që të vazhdojmë. Mendoj që po.